Nuk po të kërkoj lekët e xhepit, dua rrogën time. Pesë muaj po marr rrogën. Dhe nëna duhet blej ilaçet për sëmundjen e babait. Nuk të kushton asgjë, nëna. A do të korruptohet ajo nga Anxhela? Fantazmat e të shkuarës kur nëna spiunonte babain, torturojnë ende sot e kësaj dite familjen e Elvës. A ka mundsi të dilë për aftë? A ka mundsi të nuk të dilë? Fare zon. A ti dilë largohet nga shtëpia pas publikimit të lajmit nga Gentiana për abuzimet e Vasianit, kryetarit të bashkisë. Nuk u shes. A do të ndahet ylli nga Gentiana? Ti paguhet parimet kredinë shtëpisë. Të dielën në katrori i pushtetit. Premier ekskluzive në TV Klan. Ora 20:05.